Vdekja e djalitim nuk shërbeu për asgjë. Familjarët e ushtarëve të vrarë në Afganistan shpërthejnë të revoltuar dhe rënqesin me deklaratat e tyre. Kjo është e turpshme. Britanikja Sara Adams ka vështirësi që të flejë ndërsa shikon me zemër të thyrë pamje se si talebanët po marrin kontrollin e Afganistanit. Djali i saj, James Prosser, ishte vetëm 21 vjeç kur u vra nga një shpërthim në vitin 2009. Po mundohem të mendoj se James nuk vdiq kot. Ne nuk humbëm kaq shumë dje më kot, shprehet ajo. Në total janë 457 britanik të vrarë në Afganistan pasi forcat e NATO-s hynë në vend në vitin 2001. Më të zhgënjuarit dhe zemëruarit nga tërheqja amerikane e NATO-s nga Afganistani janë familjarët e ushtarëve të rënë në luftën 20 vjeçare. Familjarët e ushtarëve britanik që humbën jetën ndër vite në luftën e Afganistanit reaguan me zemërat dhe nisën një peticion dërguar autoriteteve ku kërkojnë që të dinë se për çfarë sakrifikuan ata. Është katuruese të shohësh se çfarë po ndodh në Afganistan gjatë ditëve të fundit. Gjithçka për të cilën ai punoi, luftoi dhe dha jetën u shkërmoq. Është dëshpëruese të shohësh se çfarë po ndodh. Jo vetëm për familjet që humbën ndjem dhe bashkëshortët, por për ata që shërbyen dhe ende mbajnë lëndime fizike dhe mendore të luftës. Tani duket se asgjë nuk ka më vlerë, ka thënë nëna e James. Wendy Reiner, e cila humbi burin e saj, Peter, në vitin 2010 në moshën 34 vjeç, tha se ishte plotësisht e neveritur duke shtuar. Ndihet si një shuplak e fort në fytyr pas të gjithë sakrificave që kanë bërë njerëzit si burim. Reshteri Reiner, nga batalioni 2 i regjimentit të Lancaster, po drejton të togën e ti në një patrull rutin në provincën Helmand, kura ju vra nga një pajisje shpërthyese. Groja ti ka shkruajtur kryeministri duke i kërkuar një hetim përse sakrifica e britanisë në Afganistan u shpërdorua brenda pak ditësh. Jack Cummings, një veteran që humbi të dyja këmbët në vitin 2010 në Afganistan, shkroi në Twitter, a ja vlente, ndoshta jo, a i humba këmbët për asgjë, kështu duket, a vdiqën kotë shokët e mi, po. General Majori Charles Herbert, i cili humbi shumë trupa në konflikt, tha se trimëria dhe gjakderdhja e ushtarakve dhe grave ishte kthyer në pluhur në vetëm disa ditë të shkurtra. Sa e turpshme, sa e pafalshme. Unë mezi kam fjalë për të përshkruar sa i zemëruar jam, shkroi ai.